Presidenti amerikan Barack Obama do takohet me udhëheqësin shpirtëror tibetian Dalai Lama. Kina ka kërkuar që SBA-ja të anulloj takimin, duke thënë se ai do të dëmtojë seriozisht marrëdhëniet Kinë-SBA. Kina e përshkruan Dalai Lamën si separatist, ndërsa udhëheqësi shpirtëror thotë se ai vetëm mbështet një autonomi më të madhe për Tibetin, jo pavarësinë. Zëdhënëse e Këshillit Kombëtar të Sigurisë së Shteteve të Bashkuara, Kathleen Hayden, tha se Washingtoni e njeh Tibetin si pjesë të Kinës, por është i shqetësuar për tensionet e vazhdueshme dhe përkeqësimin e situatës së të drejtave të njeriut në hapësirat tibetiane në Kinë. Obama dhe Dalai Lama u takuan në vitin 2011 në bisedimet që zemëruan Kinën. Tibeti qeveriset si rajon autonom në Kinë. Kina është akuzuar gjerësisht për shtypjen e lirive politike e fetare në Tibet, por autoritetet e kundërshtojnë këtë dhe thonë se zhvillimi ekonomik përmirëson jetën e tibetianëve.